Atëherë, përshëndetje, unë jam Aslan Mahaj. Është herë dytë që marr pjesë në një Open Day. Herën e parë të organizuar në 2021-shën kam qenë pesëmarrës e thjeshtë si ju. Tani jam technical consultant pranë kompanisë Shko Online, ku merrem me të tilla produkte, me Power Apps, Power Automate, Dataverse. Do të shpjegoj pak për Dataverse-in. Dataverse-i bën të mundur ruajtjen e dhënave si për Power Automate, integrohet shumë lehtë me edhe me Power Apps-et, me Power BI dhe Power Virtual Agents. Do më thënë, dhënat që janë Dataverse mund konvertohen shumë kollaj në dashboarde, charte, dhe paraqiten si në ton në Power BI, mund të jenë edhe për të automatizuar, për shkak një automatizimi thjesht është nëse ne shtojmë një rreshtë të ri në një tabel, mund të automatizojmë që ne të marrim një njoftim. E tillë është bërë edhe tek gjithë menaxhimi i këtij eventi të sotëm, ku nëse një student i ri regjistrohet, ne dërgojmë një email tek ju. Kemi edhe me Power Virtual Agents, ku të gjithë dhënat Virtual Agents ruhen në Dataverse. Dataverse është relational database management dhe ruan dhënat e saj në mënyrë të sigurt dhe mund të integrohet me Power Apps, me Office, me Dynamics. Ajo përfshin ata edhe validime, edhe rregulla të ndryshme biznesit, por edhe ka dhëna si është rich metadata ose si ta thuash dhëna të pasura, për shkak ku është krijuar, kur është bërë një rekord. Për mua aty përfshin Dataverse ka tabela të cilat janë standarde të ofruara nga sistemi. Mund të jenë tabela si accountet ose kontaktet ose edhe shumë tabelat e tjera, por ne mund krijojmë edhe custom tables, tabela që krijohen nga ne nga zero dhe që ne i përshtasim sipas nevojës që ne kemi për këto tabela. Pra siç e pam edhe më parë, duke përdorë Dataverse-in, ne të gjithë produktivitetin e databazës e përmbledhim në një të vetme. Pra, detajet ndryshme janë që ne i ruajm dhënat tona në mënyrë shumë të sigurt, ku duhet... Si? Jam duke shpjeguar dhe do kthehem më pas. Mund të ndërtohen me anë të relationships, mund të ndërtohen ndërveprimet midis tabelave, njëjtë si mund të ishte ku shembull më real, për shkakun që mund të jenë me SQL-n që ne mund lidhim dy tabelat me join, këtu mund të bësh shumë herë më kollaj dhe më të kuptueshme se si këto tabela janë të lidhura me njëra tjetrën. Kemi dhe common data model që janë mund të quajmë ndryshe entitetet, atributet dhe marrëdhënie që kanë tabelat midis tyre. Dhe do doja t'ju shpjegoja, t'ju tregoja diçka konkrete për se si është Dataverse në vetvete. Pra nga Power Make portali i Power Apps-it. Sekond, sa ta hapë dhe të shpjegoj sa gjëra konkrete që mos... Ky është një editor i Power Apps-it. Po shkoj tek tabelat që ne janë nevojitur për këtë eventin. Kemi dy tabelat, Events dhe Participants,
cu participants combine këto tabela nëse kanë këto tabela për shkak një pjesëmarrës ka age-in, të cilë është data type-in e ka world number, ka check-in, check-out, që data type-in e kanë date and time only. Por kanë edhe create by ose create on-in, të cilat ofrohen automatikisht nga sistemi kur ne fillimisht krijojmë një tabelë. Kemi edhe tabelën e eventeve. Këto dy tabela së bashku me njëra tjetën janë lidhur me një lookup, e cila është një data type i veçantë për tabelat. Është kjo tabela eventet që është tek participants, por që shënjon tek tabela e eventeve. Më tepër për direkt nga editori i Dataverse-it, ne mund të editojmë relationships, mund të editojmë forms, views të kësaj tabele, të krijojmë chartet dhe dashboardet direkt nga aty. Edhe këtu mund tek një tabel ne mund të kemi që mund të shtojmë kolona të reja, mund të shtojmë forma të reja, por mund të shtojmë edhe ato ekzistuese që mund t'i kemi përdorur nga diku tjetër më parë. Tabela që ofron nga vetë sistemi janë tabelat, për shembull tabela account që ofrohet nga vetë sistemi, që është direkt e përdorshme, nuk ka nevojë që ju të krijoni një tabelë të re. Kjo mund të jetë shumë e përdorshme që të optimizon mjaft kohën që mos harxhosh duke krijuar tabela, kolona, rregulla të tjera për një tabelë, por ke direkt gati. Gjithashtu midis këtyre tabelave kanë dhe lidhjet e tyre dhe nuk është nevojshme që ne ti ndryshojmë ose ti customizojmë këto tabela sepse ato gja e kanë këtë lidhje midis tyre. Kjo ishte një intro e vogël për Dataverse-in. Është e vogël si intro, por që mbështet gjithë infrastrukturën për ndërtimin e aplikacioneve ose për ndërtimin e flow-ut në Power Automate. Besoj ishte mjaftueshme. Tani mund të vazhdoni me pjesën tjetër të laboratorit për ndërtimin e aplikacionit.